Qasja më e butë e Bankës së Shqipërisë në drejtim të politikës monetare e këtë vit, po reflektohet edhe te titujt qeveritar. Nga 5.34% në fillim të vitit, norma interesit për bonot e thesarit 12 mujore ka rënë në 3.16%. Arsyeja pse ka patur një rënje, jo domosdoshmërisht ka të bëjë me Bankën e Shqipërisë, por ka të bëjë pikërisht me trendin që ka patur ekonomia botërore në 2023, pra ka patur një rënje të normave të interesit. Rënja e normave të bonot e thesarit dhe obligacionet po shoqërohet me rrudhje të interesit për të investuar. Nisur nga ky trend mbi 6 mujor, në ankandin e 15 gushtit, normat e interesit për bonot e thesarit 12 mujore u rritë në 3.16% nga 3.13% që ishin më herët. Kjo bëri që nga 7.2 miliard lek të kërkuara, investitorët të ofronin 8.66 miliard lek. Unë besoj që për qytetarët më shqetësuese është shpenzimi i ditës, mundësia për të investuar për të ardhmen dhe me këto norma, ku në krahun tjetër kemi inflacion shumë të lartë, nuk besoj se janë ndaj shumë joshse. Sigurisht, për ndoshta për emigrantë që e shohin të pamundur të investojnë në vendet ku ata punojnë dhe kanë tërpis likuiditeti, do ishte gjë e mirë të investonin në bono apo në obligacione. Me gjithë rënjen e normave të interesit, këshilluesit financiar i vlerësojnë titujt qeveritar, jo vetëm si të sigurt, por edhe më të leverdithshëm se depozitat në banka apo investimet e tjera tradicionale të bizneset e shërbimit. Edhe ne sot kemi nevojë të kuptojmë që duhet të devijojmë nga disa parime. Ekonomia sot nuk të falë dhe nuk mund të ecim thjesht në parimin që të kursojnë 2 lekë me një anë, sepse nuk i dihet nesër, pasi inflacion shumë herë më i lartë dhe ato para pas 5 vjetësh apo 10 vjetësh ti thjesht i ke mbajtur në kushte inflacionit. Të dhënat nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë tregojnë se deri në korrik, qeveria ka marrë 86.6 miliard lek hua nëpërmjet bonove 12 mujore nga 67.2 miliard në po të njëjtin harkohor të një viti më parë.